Nuk ishim dakord me përfshirjen, pa pyetur. Ndaja e grupeve zonë ka një logjik, ka një logjik përfaqësimi. Që do të thotë deputetët e qarqen në fytyrë, përfaqësojnë ata qytetar opozitar që do të protestojnë në shtat korri. Janë të gjithë qytetarët që kanë votuar Partinë Demokratike në 25 prillin e kaluar. Që është detyra e tyre funksionale si deputet, po çfarë grupe të tjera? Po ti gjatë dëshish punë. Harë gjithë secili e ka personale. Po ne kemi nisur një herë në mbledhje më parë. Po ne kemi nisur punën, ju na keni ndjekur të katërt deputetë Florës. Kemi qenë për t'ju bashkuar protestës qytetarëve dhe të avokatëve në lidhje me hartën e re gjyqësore. Kjo është një nga motivet që protestohet, motivet janë të pafundme dhe këtu nuk kemi qenë të ndarë. Kemi qenë katër deputetë, të cilët në bindjen tonë mund të mbështesin njërin apo tjetrin, por kur vjen puna për mbështetjen e qytetarëve është më se normale që ne kemi të bashkuar. Shumë faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.